Nga dalë, por në mënyrë të vazhdueshme, ekipi ekspertëve mjekoligjor që punon në Izium, qyteti Ukrainas i sapo çliruar nga pushtimi rus, vazhdon të identifikoj trupat e gjetur në varin masiv të zbuluar ditë të fundit. Deri tani janë gjetur rreth 450 trupa, por mund të ketë edhe shumë të tjerë. Shumë prej viktimave kanë shenja dhune të forta. Kjo masakër tani krahasohet me atë që lan pas rusët në tërheqjen e tyre nga qyteti i Bucha dhe që u zbulua në fillim të prillit. Më shumë se 10 dhoma torture janë zbuluar tashmë, madje edhe instrumente elektrik torture në stacionin hekurëdhor Kozaça Lopan dhe qendra të tjera para burgimit në qytete dhe fshata të ndryshme të çliruara në rajonin e Kharkiv. Presidenca e Bashkimit Evropian nëpërmjet ministrit të jashtëm çek Jan Lipavski ka ngritur mundësinë e krijimit të menjëhershëm të një gjykate speciale për të gjykuar krimet e luftës të kryera në Ukrainë. Pas ripushtimit të Izumit, tani do të ishte thelbësore që ushtria ukrainase të rimarë qytetin e Kupjansk me 30.000 banor për të përfunduar blokadën e furnizimeve për trupat ruse në atë front. Në teren përparimi i trupave ukrainase po vazhdon dhe si pas disa agentve britanik 007 të dërguar aty, Moska tani po përballet me munges municionesh, por ende po reziston. Në rajonin e Donbas, autoritetet proruse kanë njoftuar mbritjen e dy batalioneve çeçene.